Referuar të dhënave të Departamentit Amerikan të Drejtësisë, numri 2 i Partisë Socialiste, Taulan Balla, citoi një seri kontratash lobimit të nënshkruara nga Partia Demokratike gjatë pranverës së vitit të kaluar, pak muaj para zgjedhjeve parlamentare, që sipas tij kapin vlerën e 1 milion dollarëve. Një total prej 1 milion dollar që kanë paguar nga Partia Demokratike e Shqipërisë vetëm gjatë vitit 2017. Departamenti i Amerikan i Drejtësisë, në kuadër të zbardhjes së kontratave të kompanive të lobimit, ka hapur edhe dosjen e transfertave 1 milion dollar të Partisë Demokratike të Shqipërisë me përgjegjësinë e Lulzim Bashës, një pjesë e tyre të kryera përmes një kompanie offshore. Qëllimi i këtyre kontratave sipas Ballës ishte edhe projektimi dhe implementimi i fushatës së PD-s në zgjedhjet e fundit. Për këtë arsye, thekson sekretari përgjithshëm i PS-s, demokratët kishin detyrimin t'i deklaronin këto shpenzime pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Nga marsi dhe deri në qershor të 2017-s kemi qenë në kushtet e deklarimit të çdo shpenzimi që partitë politike kryen përgjatë fushatës zgjedhore. Asnjëra prej këtyre pagesave nuk rezulton e deklaruar në raportin financiar të dorëzuar nga Partia Demokratike në institucionin e KQZ-s. Përveç fshehjes së këtyre shpenzimeve, ajo që shqetëson PS-n është edhe burimi i tyre. Duke cituar të dhënat e dorëzuara në KQZ, Balla tha se PD ka deklaruar 500 mijë dollar shpenzime gjatë fushatës ose sa gjysma e vlerave të transfertave drejt Amerikës. Ndërkohë, financimi që Selia Blu ka marrë nga buxheti i shtetit ka vlerën e 88 milion lekëve, që edhe sikur të ishin shpenzuar tërësisht për financimin e kontratave të lobimit, përsëri është në gjysmën e vlerës së këtyre të fundit. Për këtë arsye, Taulan Balla flet për para me prejardhje të dyshimt. Prokuroria nuk duhet vonohet e të fillojë menjëherë hetimin, sapo ky fakt është bërë publik nga rrjeti i raporterve investigativ Ballkanit. Jemi përpara një skandali të rëndë me burime shumë dyshimta parash, nga cilat është financuar Lulzim Basha dhe Partia Demokratike. Njësia e inteligjencës financiare filloi më njëherë hetimin e lidhjeve financiare të transfertave nga Shqipëria drejt Belizës, nga Beliza në Edinburgh e Gjetk. Balla theksoi se PS do t'i shkojë deri në fund kësaj çështje, ndërsa apeloi liderin demokrat që të zbardhë burimin e parave që transferoi në Amerikë.